Ani, hajde të këqyrim. Me zinxhirë, hoxhë, bana? Të këqyrim, të provojnë. Kjo është. Çka ka emnin? Emnin Lul. Lul. A bën me... Nëse në shtatë s'po do me përmen për jenë keq. Kemi këtu edhe ujë zemzemit. Edhe ujë zemzem, a? Po. Me qëta ujë, mundesh me ja stërpik shtratin ku po flen. Ose për nëse takosh ti me ta, vetëm me lag dorën me ujë zemzemit, edhe jep dorën. Kur takosh me ta, vetëm e thu fjalën Bismillah, edhe që kjo fryma e fjalës Bismillah mi shku në fytyrë. E lusëm Allahun ja Rabi që me u bashku me ta, edhe me kriju familje, e kur të martoni, a kemi me thirrë hoxhën n'darsëm? Po, gjithë që. E Sadri? Amen. Po, pa problem. Po, normal. Dhe shehin? Po. A, dhe shehin? A lejo që me Po nëse është pa hak pa hile si e bën, vi, nëse është diçka me sehire me të bome, me e kthy qatë mashkull, unë nuk vi. Jo, a? Ja. Ne në emër të Allahut xheleshanuhu do të mundohemi për me kthye. Ma çon edhe një fotografi tina, edhe një fotografi A ki tonë. fotografi ti? Po, mund të edhe masanej, s'prish punë. A muj me hap, Po i në të gjiru më vlerë. po më thirë. Kush po thirë? Ai djali, Nalë veç pak qysh ai djali. Luli. Hajt. Alo, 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 Lul. e, o i Vlorë, po jebe? Që jam zonë Qa pak. po pa, qa po të reja? Jam pak në zonë, jam në emision. Po, e, e, dishta më të veta, a dina, a dja zinxhirin që ma morën xhirime që për më duk ma mirë. A mos ta kom dhon ty, bra, e ki ti? Jo, nuk e kite une. Qysh be Vlorë, po ku e lash unë që ma morën djenin në xhirime dhe mos ma do, ato, po më pëlqen me mojt për xhirime dhe mo ku marru me ta morë tash, u myta të lypna për kerre, s'më pëlqojnë kërkon, as nuk e di kërkon. Allah hile e ki. Nuk e kam, jo. Po i Vlorë, mos bada e gore se ti O, e ki Lul, zinxhirin tem, se o, di unë Lul. se s'e kom dhon kërkojna. Jam në zonë, jam në xhirime. Ka Po, mu s'po më intereson ku je në xhirime, ku je në xhirime? Jam të kushia shoh. Ku, te Sadri Merja? Po. Shok e kam unë, qëta se ty pritëm tash, unë se Prishtinë jam tash të vi për një 15 minuta vi aty unë në gjyq. Po i thuj mas Pritëm aty emisionit. se O, ti ke mas zinxhirin e emisionit, Nalë, ej, a shkojmë bën mas aty. Po jo, emisionit? mas emisionit që tash e du se O, ti Lul. ke zinxhirin Mos se ti nalë, dje pa ke nalë, marrë, e di unë, s'ka tjetër kush më marrë zinxhirin. O, Nalë, Lul, nalë, bre, nalë. kupto. Nalu. Po, jam të kuptu, pritëm aty që tash ti vi edhe u kry, mos e diskuto më këtë muhabet zinxhirin. Mas emisionit, Lul. Mas emisionit, mas emisionit. Mas emisionit. Mas emisionit. Çka po për që ky po thirr për zinxhir, do të thonë ti s'ja paske a mos e Nuk ke e marrë din, me zor. nuk e din ai që e kom marrë unë, a din. Tash sa është mirë mos me ditë hoxhë kemi ja marrë tinza për shembull? Jo, nuk është e lejushme, po qësajna i thojna, kjo është dashuri për më bashku, se shumicën e njerëzve, për shembull, llogaritet diqysh sikur magji, mos marrveshje, mos mirëkuptim, ngatresa në mes vetit, po ne pe lusëm Allahun ja Rabbil Alemin, mu qetësuaj pak, edhe besoj se ka mu qetësue në emër të Allahut xheleshanuhu, si të Me fillim çka me zakonisht zemzemit. se po të ndërpres hoxhë vat, me çka bën zakonisht sehiret për mos më kon bashkë? Po, mirë diçka prej personit për shembull, edhe mundet më futën në vorre, sidomos fotografia mundet më futën në vorre, sidomos ndonjë pjesë e këmishës ose ndonjë E personi që e do do thue, mund të më fut në vorr, a? Po, Tjetër, na tjetër sehire me qenë? mundet më bo me shumë lloje, mundet më bo, vetëm çka që sirri ma i fuqishmi që është, i jipet me pi personit ujë xhenazës. Ujë I qitet xhenazës? ose në kafe, ose në çaj, që më ftoh pe ati personit krejt. Tanaj, pastaj mundet më qitën në he, e thirr një person, e thirr në dark, edhe mundesh, ka raste që qesin pikat gjakut. Pikat gjakut edhe ai person e han qatë ushqim. Mundet me ndodhën sirri edhe ma i fortë edhe me tjerë, në tjera mënyra, vetëm sirri magjie ka dy stacione, ose nalet në tru, dhem, Truni i vogël e bllokon gjini, ose nëse është si rripim, ka probleme me lukth. Edhe ai person ma është agresiv, nuk e don, s'do me pa, s'do me folon, i duket sikur uk përpara ftyrës. Edhe e hup besimin, nëse grujës është bo sihr magjia, bur, gruja e hup besimin te burri, thotë ky ka tjera, ky po shkon me tjera, ky mu s'um don, qështu po ma bën rrafsh, e hup, e hupin edhe besimin në mes njëri tjetrit. Edhe e fryn, bismillah, edhe do të dhojna ujë të këndum, në emër të Allahut xheleshanuhu ka me konë ma mirë. Sallallahu Është i një. E, a më lejo diçka me folë? Po. Inshallah për zati. Inshallah. E, tash baba hoxhë merro. Ha? Pa që të ndërprejta emisionin, po. Me Vlorën, që të bëshë, po. Me Vlorën, po të në telefon, Messengerin nga upës... Po, do të mas emisionit të të nëmë. Po, në thynë të ndërprejnë gjellimi, pak, në 2 minuta dhe. Ha, po është në Po Messenger ma ka marrë kjo Messenger që më të dhash dhe ngjyrime, ku është? Nuk e kam, nuk e kam, nuk e kam. Qysh më nuk e ki, po te ma ke marrë ngjyrime dhe ngjyrime, ku na po ta me dhënë në Messenger? E ke harru në ikon. Për fone, për pengesë, po. Shumë më plot ti mu da. Po lëpe pak o burr, ule që të ule. A ma pak ujë vetë? Edhe dhe sabër. Ja. A sa dhe a kine gotë? Kam, a ka, a ka një gotë që prit ta bëjë. Ku je vërtet? Sabër. Ta, ta. A ma marrë ngjyrime? Te ki, ja? Po. E çka ke po me zinxhir? Sa, kështu. Po, ama zinxhirin e qikë, po tash se te ki zinxhirin. Po atë sa të se aty temën, që që e pepiu në këto. Ja, që tash na bjen nesër na Që bjen. bërë ja po në temën. Jo. Ti ku ndosh më plazuni herë? Shka o lele, ti shtu për, për t'i morë insan ata? Po, po, më ka marrë dje ngjyrime, kam një videoklip bashkë, aty ma veç pak. E ka Po si që ne, si stash e kena në gjinga, po tupi insan në shpejt që po du të shasha. Ke do burr me majica, me s'dia zet, o burr, s'di shka. E për shka, Jam të po është e vërtit që, Jam të Ka i do? shoqe që soj qikë, sot. pse shka? Po se di dhe po se e po shta mu shoqërinë, s'di zet, shka do. Shka problema, po, Atje. po, të të lyp kjo në sen për ti, a shka bu? Nuk e di, veç Unë ta e kom desh gjithë këta, Po, edhe kur s'kena mujtë më bu bashkë. po qka, Qysh me më këtë vesh të gjithë, s'ke nuk e Gjithë tani me fundi. zinxhir, po shka më ke marrë zinxhirin? Pse Me po majt më hupi kujtim prej majicat, teje. Po pse po më hupi majicat brek, të ketë o burr, shka Me mo? majt kujtim prej teje, se du. Po qëto në emision shaka të plus të gjallor, diçka, shka mo, shka mo këtu? Mos u drill, fol. S'po muj me fol. se s'po më me folë, lele, shka për kërkën kësaj, për kërkën, lyp dhe insan Wallahi edhe me marrë zinxhirin edhe me di se shka ka, s'po të më hekë, do po do me largu me vetë, të më pranoj, o, më Që pranoj se, ketë. jepja doj, bismillah. E pse, a- Ama vetë ujë sa të Bismillah. a për lyp në insan live ajo? Ti, që më shka Shka o me mi po ty? sa drejt përveç se me kop qëto me kop mi aboni. Jo, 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 në billah. Ja, ja, mo, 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 tash a për lyp në insan live. Jepe mo, mo, shta ujë. si Sa sa. mi lyp live o burr. Qësoj, qësoj në Qofse emër të do me bo Allahut. qëtu live Jo. emision e bojna, mos e. Qësoj, A, po qësoj dëroj në emër pak. të Allahut. A dëroj pak, më Dhe më qëtë. do. Qësoj, jo, qësoj, jo, qësoj Jo, pak. po është në rregull, Hajde, jo. bismillah. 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 Shumë- shumë e rëndë që ke, Bismillah, bismillah. Ti se s'du mas mikrofon apo s'ki. Bismillah, bismillah, Shka po mbi mikrofonin sa drejt. bismillah, bismillah. Kështu po kërsh, kërsh kështu po vëllo, 3-4 kere, 15 kere në kështë lonë, vëllo, 200 orë i groza. Pas në përbu që sa. Po jo, vëllo, se këtë senet në të buhu, po si gjirë. Kur'an shifat rahmet lestarat min lasra bismillah. Qësoj në emër të Allahut xheleshanuhu ka më bo mirë. Në emër të Allahut xheleshanuhu ka më bo mirë, ke më qetësue. Vërtet do të më pas sabër. Sabri është çelësi i xhenetit. Këto sene ndodhin, Ha? edhe që shpo doket të U stabilizu, po më duket se- mos Am më dën, lej. am dën. Qu se kena me xhiru o vëlla, ti sta jam në atë. Ha me ta më nuk këtu. Bismillah. Pi edhe pak, pi edhe pak në emër të Allahut. Pi edhe pak në emër të Allahut xheleshanuhu. Tash, tash e kemi hoxhën, hoxha trumbullon mirë. Bismillah, bismillah. Do të më duket do me bu bajzon dole. Qu se kem qene vëlla. Bismillah, bismillah. bismillah. As nuk i, as nuk i gë. Hoxha, pi bën bashkë, shka o problemi. E qetësove një herë. Të foli për sot që ta kom ndërprej emisionin. Ja, është pa problem. Po që Po, shin ai, tek o, që shtu o, pa. a po do me bu bashkë, shka? Po bre, po bre, Po ja i buri, Po buri. unë po tjerë të po thu se kam. Ti po më Po. ka po vi këtu po më jap. Bën kështu, a dhe më him direkt në gjurime. Bismillah. Lake pak hoxhë. Hoxha, po po mendon sonte që mund me bashkua ju. Sa do të lagë pak. Allah xheleshanuhu. Po çu lage pak në gjuks. Gjuks lage pak, shpinën e. Bismillah. Edhe fytyrën thuj lage pak. Çu hoxhë. Çu bëni diçka. A t'ja biti karrika hoxha? Jes, se mirë, mirë, më qetësova. Ja s'keni. Hoxha, ti biti karrika ti çfarë do mos mos pi bën Po sa bre, bashkë çu. ajo. Çu bëja A pak. ban? T'i lag pak, dy, t'i lag. A bën lot shtu pi pru dy karrika? Se po, po xhiroj pianist me xhirimit do. Hajde inshallah është hajër. Jo, po po do më javnu po, jo, po do më javnu një du. Po jo për në kom në të qohen Në qo, kom. Ko. Pa një dhe herë sti kur ti shki, po ti po si po ti a erdhe tash ti po do më ta gru du, po Mirë se po bismillah. po. Mos e keni në drejt runa, zotë me se ne dik. Një Po, minut hajde, pak. hajde shtu, Bismillah. tu. Qun ko. Qun ko. Që lol ditë Hajde, shkreja mos që e ka kesh çu shkoni se don. vallahi. Bismillah. Hajde. Hajde bismillah. Veç hoq që se e ke dhonë dorën sot so mirë mi dhonë në gjalla Qysh? dorën. Hajde bismillah. Mja dhon dorën. Të të rritë shtu. Qështu. E hoqja ka dhonë dorën kësaj sonë. E mbyllni sy dit. Sa drejmë shële sy do të ti. Pa shuj, she. Se po po ta kena rastin ajo. صار اللي انزلنا على القرآن عن الجبل اللي رأيته واشمة السادة من عسل بتلك الأمثال الكرم اليوم نشرح لك صدرك وتنعك لك وزرك الذين كان ذاك برفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإلى بسم الله يا معشر الجن والإنس ما استطعتم تنفذ منك أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذ لا السلطان فبها ما تكذب عن يرسل الشواظ الناس إنسان بسم الله thuj bismillah edhe fryje Bismillah. me fjalën bismillah Bismillah. bismillah tri herë Bismillah. bismillah Bismillah. bismillah Të ta pullë Luli tash. Bismillah, thuaj edhe ti bismillah edhe Bismillah, fryje. bismillah, bismillah. Fryje, fryje bismillah, fryje bismillah. Më shoj mirë hoqë gjithë. Hapi syt, hapi syt, Ape, ape. e, e, veç pak. A në emër të Allahut xheleshanuhu e don. He, ape, ape da. Shtash, po mos Për qafo, për qafo. Allahu Akbar, Allahu Bravo, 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 Akbar. bravo. La ilahe illallah, wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bravo. Allahumma salli ala S'kem shumë Sayyidina Mete, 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 Muhammedin mete, nabi mete, mete, ve Mete, shkeme ala pa punë, mizor. alihi ve sahbihi.